falje për vonesën. Ai drejt autobusi, mezi erdhi. Qësh ba me autobus ke ordhëna? Qësh besa di qësh duhet me autobus e atë ai drejt më nënda. Ti, dashur, nuk di shumë gjëra. Ti nuk di si duket një libër për shembull. Jepë janë se do volen atë se ti ja duket se katror ti se. Ha? E kisha fjalën që nuk e shfletuar ndonjëherë. Ja, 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 na kam shfletuar se opel e pak më herë thash për pëlqen atë se se zhe, ha? Po, zot, po. Atër, ti lëm banalitetet. Për çfarë do flisni sot? Unë sot kam vendosur t'ju flas Sabinëve për të arriturat e lidhjes demokratike të Kosovës dhe Anas Yıldız. Si Anas Yıldız? Ja, kjo Anas Yıldız, unë dukur shtë pa e fiqiru, më falni. Ramirez? Oh! Oh, ose më kështë marrë mali për këto, bëdhe njerë? Oh! Oh, e disi është? Është shumë pelazgë. Për çfarë do flasësh sot? Për sërnishta. Oh, oh, si e, plot margaritarje. Tani, kur thua për sërnishtat, mendon për sërnishtat e revolucionit francez? Apo për sërnishtat e kryenditjes rumune? Apo për sërnishtat e Asadit? Ja, be, jo, kështu për sërnishtat, bëgë sërnishtat. Sërnishtat, be, sërnishtat që pikollin. Për se tashtë vjen vera, e duhet me bo gati tokën. Po që nuk foli për sërnishtat, atër qarë nuk e kom pa fol për ndihimin e lapit në perandorin roman. Oj buk e gryt, oj buk e gryt. Grop u konë pjesa lapit në atë kohë, krejt u konë terë u konë fijet marimangave, që kur ki bërtit tuk a këthy zoni, qak atje prej territ. A bete aj filmi 300 Spartan, që im shon shkelma ja ti, që gjun në atë gropen. Po? Qajo gropa u konë lapit. Jo më për nukon regull, jo më për nukon regull, a di shka ishte jo folë fmive, po co? Krejt koni ishte jo folë për lapin. Lapi, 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 lap, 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 demo, lap. Lë, lë! O ka do me i marrë në zancat në qafë, bëco! Jo, jo, Gjekova tanaj, o ti fukaroj co, po ty jau të stratë, po ty me ta bo me ramjet lirë, ti prapë se prapë tri orë kimi bo me shku në Gjekovë. Qka nuk është, ofër lopit është largë lopit. Që kaqë? Ja, në hajdoj, une sot du t'jo flasë studentave dashë për format e inkasimit modern. Ja, pa nomin pas kam me bo. Jo, shënë tim, po. Jo, në hajdori, si vjetë nuk kom qare po vakcinu, se me këta veç vakcina bën punë, po co? O, fukaroja i shtrenë, po ty do me të shkuri nija të mlelë kupona fiskal. Ti u bone me mkazu mu për qytetrema. Ej, ti, kuna mu? Më, a di që am tha dje, tha më së pështu i shpesh se më tu është më shpejt. Ah, Megi, si qënë ke bërë. Ma ndihë kom përësit edhe 5 pas qyre tjera, se po kam nevoj me ja përkujtu veti sa e bukur jam. Dyqysh ka të qëkaj, me pas ka një pas qyre me pa veta. Mm. Ti për mire, unë a jam bre e bukur. E bukur si e, e lezeqh me je. Mm. Se dyqysh për një mes i plak e repu do kesh. Falinderit, e që ba një ashtë e bukur? Kjo krejtë si një halë e jemi ja për mdo ket. Nga më tro se unë e i kom do vjetë. Edhe jam qika e zënel të gashit një pa që në një emrin. Edhe unë e gjbonja i kom do përhalë shtira, kom shef me mjel dhjit kushe. Edhe i gjoj e di fërt mirë se nuk jam tru peshk. Edhe jam gëgjani farë burë. Transja? Jo për tranzit. Tranzit, a pëtim tranzit me shkru një atë mdoja që shkru në atë të rruga se kjo qane e ka shpin. Edhe hajt bre folna që si sen e diqysh për shembol një pytje. Cila është femna e dytë më e bukra në botë si pas teje? Nona jam është më e bukra. Apo që në piqetuj se ju kam pje kafet që dy orë të fol palidhe. Hes, shko, lëshoj në venin studentav tjetë. Hajde! Së mëre ti kemet me fola du shini herë. Këqyre mëre vetën si buke furës je po. Që ka të faqet të kam po për mashallah. Mshele mëre gojen, falë kur për që është mëngjes, apo të miren me në pishnetit. Falë, apo të miren me në pishnetit, po të thamë. Edhe kur po penuj, apo të zijet fryma. Hajde, falë, falë! Hajde në klasë, Razilja. A ty sasa kom e të përbi. A ke, mos ma bonaj mungjes që turë se s'kom kone lon banak.
Ta di për nërë, vla. Oh, ku jeni një bat Aleksandrit madhë, bra! Në gjatë më reko doja jam emri se ko Aleksandr, o profesor. Edhe sot ti për kesh për doke, shumë palidhje. Dhe që që pas ke këmishën si materialet shilteve. Kësheria një mëre që ropat e gjelë për ta. Si borë. Fuck you. Zimëre sot ti për energji pas na nuk e di pse. Ollë, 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 pa fishir, ollë. One, ullëna, kur të kam qef, one, jo kur të më thush ti. Okej, okay? A i të marrë vesh? Që që tash për du një? Kryte. Po, profesor, vazhdo atë lutna. Të do është të në student të kolegjit më të mirë në vend. Më falni, mas univerzumit. Sa do të flasim për politikat e brendshme të LDK-s? Dhe anasjeltas. Ka më ka tegë, bre, që ke pesa boj, di shka anasjeltas. Mëse merë në këto për boz, hap një fletore dhe shkruni. A i keni hop? LDK-ja e vetëmja alternativë që në qënë drejtë bashkimit evropian. Ti deri djemë për LDK-ja o parkeshe shefave kjerët, e sot me LDK-n. Ti më të besuna? Këshër e bambi që ka për thamë, mosë më bë nervoz se oborën e shpis të privatizaj. Ta bi punën që më torë dhe autobusi 4 shneper saldan më dalë në kuzhinë më të defasua dhe më kjojnë të njate. Apo njën? Shkruj. Shkruj në tonë. LDK-he. Mirdita? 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 Cine? Mirë, që më rekom për shopa është besën, që shë je? Që shë përgallane, a i një lovë? Që, mirë, mirë, mirë. Cine student, a i një? Student të doshën, kur vike që kjo Ramadan Krasniqi, për para me knu në qytet, nuk në loshë me hi mrena, i ka lejsha tela, qka ka pas, vesh me hi mrena edhe me ngu. Qo po, as në album, as... Spotas, motis të kom po? Në mërë jam të po spote qdo dhe jetë? Po, a? Spi për cjela? Jo, po getë të punu non stop, s'po muj. A kia është kësajde? Po, në klasë është, a shkoj të athiri? Ja, du me abo për pasi. Veq, a ka më si më më të regu veç klasa ku është? Po, që këtu me njëherë. Pa e ndiri shumë, a? Ditër e mi, ditër e mi. Me katare, ti mundesh pa mu? Ku i gjeshe be që të fjallë, shumë strofe mirë. Për një me, pas ke memorien shumë të fort, a? Ku ke klasa edhe njerë, më falj? Peja i me zemër të regojë. Qështë të kryetor, se ki ka plane tjera. Të me i herë, a? Po. Pa e ndjeri shumë. Që shpjec në studimet? Kur që ishtë tybe, kur pa profesor asë kemë? Vërtet? Djema, kur së vonë me ndërru shkollën, a? Suksese, kalli ushim asë mirë. Kalli ushim mirë. Suksese, pa e ndjeri. O që të venë veç beqet maculli? He! Kosovën veç për të këja mërët me këthil! Ha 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 ha! Kur u kollë dhe këja për dhe këja s'ka dita soca toca me jetë! Do se në shkojnë me përvoj rati shqiptonë! Ma, me të lele, një të kë, për të kë, vëndë me jetë i Roma dhe u kryu, po të lele! Shurë! E të Roma e shqipi! E të Roma e shqipi! O që në këshorë! Rita! Ollo, ollo, ollo. Jel bashkë në zetë. O tuta me ija ke, ha? Ta që më së përrej ke naj kush? Ja mërë keni debat i letë shtën me zveti shtë të komunikojnë, ha? A kje që ka u banke? O, tham jafshi LDK-n, për nuk jafshiva. Kënej shite që është me juve, a kënej me LDK-n, kërsa kisa me neve nuk i prejnë. Ani, mërë, ani, LDK-ja ka nevoj veç mi vizatu, a dy lbera mi jeshu. Et shkone. Qysh po Galjani? Mirë, falimderit shumë, profesor. Unë e mën të klasës, ju uroj mirë se ardhje, edhe sinqerisht ju them se unë e jëmë vëtuse e PDK-s. Oja, ja, falimderit shumë, ha? Falimderit, unë nuk o marrë sot si politikan. Për një me ka marrë dhe veç më relaxu, edhe kështë nga kalohet bolë politika, desha veç me bashkëbisedu me ju. Falimderit shumë, edhe ju thëmë që jeni shumë i bukur, edhe i keni sytë e kaltër. Ollë, ollë, papiqë, ollë. Aki, profesor, ha? Po, vetë të kretorë për mënohëm nga paka dhe me studenta. Vëlla, kur farburri nuk o? Je, kretore, kam temin e këmë lazdru pak ma shumë se sot që duhet. Të cilim si mbjeni? Të urcija Ibrahim Rugovës që tri overen, full për të si me pos dhe ndër. O, Aki, ja, shumë mirë njës, ha? Apo, Aki? Me ta katë, kretor, me ta katë. Për mos me nejtë shumë, zyrtar,
kisha pas që më afru njeri afer njeri tjetër të edhe me bisedu bashkë. A ka mësi? Okej, okay, profesor! Nuk e zeme do, Lena Fijoj. Kushe ka thirë, me kushe ka thirë? Kjo njerë Amerikës, be, e, ki Amerika ti e ka që me mlipën mua. Kjo dore gjatë dhe Donald Trumpit, a? Këm di që erdo kura të ka me mlipë, për nështë. Po ku t'nje kjo ty e sa mua o mnje Kim Kardashioni? Qështë me së mnje, o Raman, që mu më dalinohen dhe ta? Mu më dalinohen dhe që shëm ka ndodhen, a? Për që për u mati, e po është një ndër, në qëllje vogële aty të mua vetën edhe ma lipë këtë ujë. Kur qesh me javitë së trevën e bënore, ta? Ta më një ku ma vetën. Vesh më ka kësherë në herë me si. Edhe më ka thonë, berdi, berdi, ta kotak. Oh. Edhe, qëfar të thotë? Ja, ti me në ti isha që ka thotë. Ka brele një ndrat përshë, zotër. A me s'keni nej projekt, bu që të nëzirim nej porë, s'o kina njën këtu? Apo, ti Gjakov, ti veç shtriju, edhe syt ka shtetish, apo t'je me glomqit? Po, se mu ka prish lompa në shpi, shteti! Se mu ka në rritu mri i kutëve, shteti! Ku ti një gjo, ma katonari lopit, ku ti ti shkajnë projekt e shkajnë? A di shkajnë këta, jo, ta din veç... Heki lopit e të linës e ajen! Nëse ka ardhur për licencën e shkollës, atëherë bashk përshëndetemi dhe ju lënë në botë tuaja të vogla. O, për mu ka ardhur, no jena hajdori. Që? Që ka shku atë para një muje, që ka shku në Evropë, qërë ti? Të na pi atë gjilet e në Amerika. Që që është lidhën se jenë ta? Ki do me ljoftu atë me bëtën e jash me kërimi në Kosova. A unë bëqena ki kërimi, ta? Dëm... Rapun. Që be... Shko për gjema qatë perike në kuqe, një parësi e zate të vendosi, mësë më njohin, edhe një kërështë hapa shqetsime, ta? E të lavjen. E, u kretore ju. E, studenta dashën, me qitë hakin, jena të njohë shumë shumë dvjetër. E, sa senet i kena ka përci bashkë. A kje si është pasurti? Provo... Zajednica nuk kalon? Qërësi? S'po ban haki. Provo, zajednica kalon? I paska t'kaltër. S'po ban o haki. O, shkuje poshtë qeveria. Haki? Ulljel. Haki? Por, ti pas këti o senet me opozitën, a kjo? Ja, më kretor, pati dhe thëminja me do kopla po halitën, pinrojnë ata piting të senet, ata e kanë lonë se më në qëfartë. A, po më për me të veti qka? Po më mërë që shë? Hajtë thuj njerë këtë. Këtë? Shumë mje kinga, rrush dhe i dojve, thëke që Amerikat ka shti me thonë që shtë, vesh më bo ma i veçan, ashtë e vërtit? A, piti ka gjona dhe rrush dhe jetë, ha? Mëse banalizëm ma vetin, për rrësin san, rrësin njeri. Leaki, me rënsi jo me full, me konë shlir, për çka jena t'lir, vesh me full sa ma shlir. A prezentohem i mas pari. Unë jam Kadri Veseli, jam i martum, babi 4 fëmive. Unë jam citi të ponës. Lutëm studentën, falë. Okej? Ka luft, pak e po prezentohë. Qka ke pytja am, falë? Unë jam Sasa. Falënderit, lutëm. E u mirë se ke ardhë burë shteti, unë jam Gjbonja prej tropojes fisnike bujore mikpica. Unë jam Bamiri Drenicës, logo Bambi, gjësish frati rënik. A, Bambi, ti të ki i veni, të aman, ha? Unë jam Gjesika, jam e pejes edhe jam shumë e bukur. Oke, po shijet. Unë jam Ilberi, jam për vendit që ka dhonë mas shumë ti për Kosovën. Jam për vendit ku krejt jenë drejturat bankave. Me fjellqera jam i Gjakovës. A, t'ljumë. T'ljumë. Oke. Po, këtë farë. A i kaldojmë studenta si unë një mërë, mi organizu një quiz. Quiz jo shumë i litë, gjëra elementare. Edhe me bashkëpise du pak me poso a ke relax e na myti politika gjithë ditën. Hajde. Kur është pallë pavarësia e Kosovës? Prisa, apo në një prisa? Studente. Me 28 nëntor. Ake. Pse më reqa po më qërni? Ode. Oh, Allah.
Shabu kësherë. Dhe në kosh ka me dole në të me kri pun, dhe në kërej në pun, mu e nënëm qëta. Ek, zgo të zajpe me dole, nuk gëtë zaj kur qesh. A ke po qesh taj kja? Do ta luftojmë krimin deres ata që rënjohësme, a? Ke frikë, po unë personalisht do t'a tras dhe do t'i them që në shkollë fshihet një kriminali më ndafsht. Mira, mira, jena më gjesë të tash. Ej, ama se keni po mërë një projekt që kena pas bo për regullimin o borë i shkollës për gjelbrim? Jënë t'kup se unë e gjallë ti me marë pare kur. Shka kima që i kam gjithash si shrapin, shrapa foljën e t'i vilë t'lap. Për t'mi e shkollës e kam t'sapi marë pare t'mi qunë shpitem, a? Ju katonart, as nuk lini me hek keq, as nuk lini mu zhvillu. Fësha katonarin. E se po dëni me mjerë shtetin, qepse. Për të mirë shkollës me këm o bujk! A të gjollë më zbërtit me se për të një njerë, a të gjollë. O, a dhe o lukin, a dhe se nuk ha njerëzaj, a dhe më s'lallot. Që nuk ha njerëz, që largë me shafa pa, që shvullë atë e palidhi, ha? O të gjollë, nuk ha mbi ke njerëz, mire më kja, di që shë, si ajo puna e vasar vogës, ha? A dhe naj mine që ka një ka e shqiponja, të ke të ikën, të ikën, ka hi atë të një shpillë, ka qilu një le, para, për që është, ha? Nuk është pasërbog, është gjëgjës, o katë më. O, në farëmësia e, pak punë, Gjakov. Ke pak parfum lakre? Po, ty, benzyre e kam. I kem parfumosim e dhe në presim zotrinë? Hajt, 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 hajt. Durt, lalt! Ek, orra man, ik shka hati ka qikat miza, vik. Ka qikat miza, ka dri. Po, te gjoj, po me, ma kse vore, ma, ik. E, veç qaqa, hajt ditën i mirë. Qile keq. E lok man qiqa. E, ik shi pason astradinit, sa ma ka punte tu. Bravo, ver, bravo! Se kja verti këto, shuk. Aki, aki. Dhe djallin, edhe aki ja bosi Nastradini, ja? U i rrenin si alja. Pa mbje mjetë të kë kështë pak fani, a qënë televizor këtë jenë ndryshe. A dhe po kë bo bëja për në atut ma shumë se të në atut, shoni se lojmet, dhe kështë një me shumë i mirë të kë kështë. Marak e ko me të bërë një pytje, gjithë. A pe këni fështirë punën që pe bëni? Letë nuk është, po në karo hise. Me qep kësha nejt me fëmite mi. Po në rëthonat që janë dikush duhet me punu për këtë vend. O, sa gjesti mirë, profesor, me nejt, me fëmijët e tu. Dyqysh, familja është e shajt, profesor. Dyqysh, familja edhe kushërit. Se pa kushërit në ditësotit s'ki ku njësë shohë, profesor. Oke, sa se në pas këtë përmësish. Falimderi shumë, profesor. Kallëzoju se këta nuk më besojnë mu. Për mua ka thot. Mira. Vazhdojmë, kryetar, me pyetjen e radhës. Pytja është për histori. Qëfar do me thani e ka Albulina në histori? Presar! Urna! Albulina është qika tezës të emë. Mira. Vazhdo e më të zonë. Zoti kryetarë, se unë i kom qesh të me. Mua emri Albulina më kujto fush betejen e luftës Skënderbeut, i cili kurri një sukses dhe një fiturë historike. Klumët. Oke, kësër studentës me pasë, a? 7 mart 1887. Qa dhe me dhani ka një historin të unë kja datë? Ma pas ka këthi e se mesin më gje! Tranquila. A kjetë lutëm, le. Qepi ju ndimoj pak. Ka të bëj me librat. Okej. Me 7 mart 1887, hap shkolla e parë Shqipe. Mirë, unë cilin vetë? Në Gjakov? Po, kështë pas qefti? Jo. Në Korç? A në dajtë sa ofrën që atë s'ko lidi? Varët pej sile skodër e këshirë. Ta janë profesorat dhe buldurzherve kryetarë. Kush ka ardhë, kush ka ardhë? Si jeni? Mirë, pa një kryetarë, si jeti, a jem një shkaki. Lekë për të ndruar. Nalë në. Ta kryetarin të reneq. Përshëndetje, zotë kryetar. Unë jam Jana Ajdari dhe jam profesoreshe fizikës dhe i duhem këti, jo këti, kombit. Ramon Avoli, prej lapit. Që prej lapit? Se ke lapin gjitë me Paris, mës në lodhë. Kryetar, unë jam Arbënër Maboja, jam profesor i ekonomis. Që shpë do këtë shkolla? Jo, mirë. Pe 6 pyjtë e studenta, vetëm një e kanë ditë. O?
E gjetën një, e kanë këta që shdo me të qëllune, kryetar. Po veç, për këtë fajturi jeni ju profesor, jo studentë. A, që Janja është për këtë gjëndet. Po, Janja, jam unë. Jam unë. Më falni. Erdi koha kafes. Zotë kryetar, kur djeni kohë, ne ju presim të këbanaku. Kryetar, ora ti ke mjell, tash veç i shola bereqet kur ti korsh. E, din kërë për qa populli unë, e? Ditën e mirë, ditën e mirë. Ditën e mirë, ditën e mirë. Më falë, kryetar, një partenderi që ku një hapën dishka për ambient, për gjelbrim. Ja, nuk e di. Mirë. A më s'ka rasisht më hapë nejtë ndër tjetër, shka do kohë? Kje nuk ka rasisht më hapë kur gja. Hesë shu objektin, hesë. Mirë. Kryetara ishe, bo ku marrë ideali tam? He, a duele për rethit Gjakove sa, a ta në gjërrojë në në qëfar e ki, dili ashtë, hecë. Mirë. E burere që kur foli me mua kishte një loj qëndrimi tjetër, a? E dhe me mua. Ja, ja, me ty ja. E di si i foli me ty? Si kur ti isha i që popunoje arën, dhe a ishte personi që kalon aty me makinë. Po dhe se na jem të njëtës frymë, veç muen men, që kë njëri ka me këfilë Kosovën. Qfar? Harroje. Ne nuk kemi probleme politike i dashur. Kosova dhe Shqipëria nuk bën më pik. Ne kemi probleme në shtëpi, me gruan, me dashnoren, me vëtsën, me pasqyrën. Nuk bëhet, nuk ka politik që e kthjellon situatën në vend. O, po ta thot ty roha mojen mend që temën. Se ky është njëri i lidh me Amerikën. Edhe Amerika është një 300 vjet para botës. Heta. Bjerë zile se tjetë për aki unë zdel nga klasa i. Ishe me fjallë, po ma ishe me syja të. U ti të gjë me vëmendje, me vëmendje të gjë. Këtë u kretore. Pinë po Gjerona? Këtë me farë s'bojnë, da të muzikor jem të e gjeru, po ke gjile o mrenda. Kretore, kjo është Lukmani, Lukman Abdulli vjen për Luginës. O, e men shumë i njo shumë, Lukman? Me vlanë stërmili, kretor, se ke hakija i ka prezija, ti ka prezija të era. Ska faj kisa shumë student, atja. Sha u bënja, sha u vinja. Stërmil? Luginu këm dhe gjukur stërmil? Ja, po qesh, ja, ke hakija stërmili, keshim tari ki andena, ja në sonë është. Kretor, po jene mrenda se këm e gjeru është dhe në vazhgjën, atë, kër talë për mjeglës, atë, se... Vez din me i kur. Po qesh, ja, qesh, ja, faleminderit, a? Ake, duhet më përmisu, nuk o kjo që ka kemi i përit. Duhet buar me pas kuadra për këtë vend, duhet me ecë për para. Faleminderit, kryetar, badin, po mungon pak vullneti, jo që s'po tentuena me mësu kështu, po që ka me bo. Faleminderit shumë edhe njerë që ke gjithë kohë me dorë në vizitu, kem qef me orë sa ma shumë që ki kohë. Ku me orë dhe ake ti eshi sigurët, ha? Edhe ku me qenë edhe ma prezent këtë shkollë, se shumë me rëndësi për vendin të unë këtë shkollë. Hadi suksese. Faleminderit shumë. Suksese, ha? Faleminderit. Suksese. Student, mirë pafshëm, suksese. Mirë pafshëm. Sonja, ha? Faleminderit. A bënë edhe i selfie? Banderi shumë, shumë sukses. Shumë njëri mira. Shumë, edhe do këtë është i Gjakovës, po Amerika nuk o ka do milion me karzu. Se more veshti, është ka fjeri. Po Amerika nuk do dali si informacion. Mëse, unë sa e di kjo shpinë këtë vë e ko, se e të po kërë i thira ta deputet të nditë në rinqë atë. Sasa, mira! Sëresh, mas e ti e Shqipnis, a i thuhet këtu, a kon, a këtu, a këtu. A zemra vogël, po ti veti thenja katër versione, që për hallike? Po që une për shambull i thëm, a tu. As që une i thëm, hajde që të? Unë e thëmë, peko! Se e mbote vogëlë, e? Po ti, Barbie? E bukur.
Ai, Boko, nuk të veti qësh je, po të tha si njeri, qësh e thirë njerin me ardhë. Ai thu, hajde shë. Unë e veqaboj me gesht edhe ai vjen. Ku nane zez, ku shopra me ardhë me thurë gardhin me mua se na mëtën dhijt e kushën e mëtën. Lena me gardhin, hajde, hajde, gjithë në klasë, kemi të bukurë në fizikë. Hajde, Jeta, për ma qëtë me i birra Prishtina? A ki pare se veresis t'a jep. A i rozë gjilja, atë se e në qëtë, ej. Qa më këshirë? Qo del? Qo ve dëne, dëne ju kërinje puna. Dëne se nuk e zë me dalen. Dëne kërinje kush ka me kërinje dëne punë, zë a keni i beqeshtoj, ka? Do t'a qërë njësmi, Kërimin, dere sa ta rranjosmi. Vazhdoni me njerë, se mëse ka d***. Diçka te për energji pas në hesh nuk pedi pse. Ollë, ollë, ollë e pa fishirë. One, ullëna, kur t'këm qef, one, jo kur t'më thush te, okej? Okay? Qa qëtash pëdu me nej? Qëtash pëdu mu ullë? A e kryte? Po, profesor, vazhda t'lutem. Të doshtëm student të kolegjit më të mirë në vend. Më falni, mas Osamirit. Aksion! Se ishëm të tek dhe të kjeshë. Më falni, hajde. Aksion! A kryte? Po, profesor, vazhdo. Mos kesh. Më si qëtë qatë a thëmë. Asë në kjeshë, në qëtë. Qëtë a kjeshë. Arë, në sërë kadrë. Kadrësh. Pa, të pe këtë e aftë muzikë nëjë. Kadrësh. Arë, anë. Të bëni kasë, së paska. Edhe kishim pas thonë në Stradinit. Sa ma ka punët. Bravo, bravo, shumë i qafje. Pa e një shtëpënonëm në jera, jera. Shaj dhe nalë. Nuk ka gërëtësët. Nisë, mamë, mamë, tjeshtë. Hajde mos jesh. Aksion. Jo se të gardhi, nesër. Hajde, gjithë në klasë, kemi të bukurën fizikë, kemi ma. Ai se nuk e bëjtë të më lutem. Po kërshën të më njëmë. Hajde, hajde. Aksion. Nuk ka gardhësët, nesër gardhin. Hajde. A ta bëjë normal fi? Jo, përse si shkoj, shkoj s***. Lele më i gardhin! Nis! Po si e shë ti? Jo, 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 tu kesh ty. Ti se të kesh e në hajtë. Me vlanë, stërmilin, lugin, nisë kam kur? Ja, po qesh, ja, jone ke, a ke stërmile, a ke një zonën atina, ke jone, a ke i tërnuat se të është, a? E kretor, më falë që po hinë aty për gjerë një farë skje në shatel tim, që aty? E dhe një herë. Lukman Ardyli për i luginës. A me një një ofshëm? Shumë një ofshëm, bile? Po, jo, Elhami, spejatim bje më nëse e nga të rova, a? Kretar kjo është Lukmani, Lukman Abdyli, vjen për Luginës. O, e me shumë e njëvë shumë, vjen më jetë. Ja, Elhami, ditën e mërë, a? Vëvla. Së po di, o, lasë më mjenë. Vëvla, së për mirë. Vëvla. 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 Vëvla.